Kurani-t Marim Baleti, kushtuar jetës dhe veprës së Skënderbeut. Është libri me i vjetër që gjendet në departamentin e koleksioneve të veçantë në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës Pjetër Bogdani. Të rënditura sipas viteve, departamenti i koleksioneve të veçanta përmban libra dorëshkrime, gazeta, revista, po ashtu edhe koleksionet e CD-ve e pllaka gramafoni. Bedrije me Kolliu dhe hece departamentit të koleksioneve të veçanta tregon se libri me i vjetër është i vitit 1533. Ka dhuruar një koleksioniste angleze, Patricia Nugjit, për cilën e jemi shumë mirë njohës dhe falenderuës, dhe ruhet në këtë pjesë. Është e vitit 1533, është në gjuhën Gjermani, përkthyer nga gjuha latine në alfabetin gotik, në Augsburg, mund edhe ta shifni. E kemi vendosur në kutime, që nëse është libër i rrallë dhe i vjetër, e kemi vendosur në kuti arkivore, të porositur enkas për këtë libër. Këto materiali, kutia, e ruajnë librin nga dëmtimet, edhe nga ndryshimet e shpejta klimatike, për çdo rast nëse vjen, por edhe nga pluhuri, nga drita, dhe kështu, mund të ashtë. A ka kërkesa për me pa këtë libër? Këtë libër, po ka, normal, se vet vjetërsia, vitet e krijimit të këtij libri normal që ban kurioztar. Po është koleksioniste angleze Patricia Nugje e ka dhuruar në bibliotekën tonë vitin 2004. Me atras e ka pas edhe një ekspozit, i ka ekspozue pothuajse gjithë koleksionet e veta, të cilat i ka për Skënderbeu, librat e vjetër të cilat ajo i ka në... Në shfar gjendje është libri? Është në gjendje, po, është në gjendje të mirë, si kur edhe për shifni, është në gjendje të mirë, në gjendjen të cilin na ka dhuru edhe ne e ruajmë, për momentin nuk kemi frikë diçka që mund t'i ndodhë t'i libri. Se është në kushtet optimale, thash ruhet në kushtet optimale, kemi... Për pas këti libri, keni ndonjë Po, kemi edhe librat vjet tjerë, është libri për shembull i Kontarinit, gjithashtu i vitit 1573, mande e kemi edhe një botim tjetër të për Skënderbeun, është libër të cilin e kemi ble, biblioteka kombëtare, ka ble bashkëpunim me ndihmën e një ambasadë në Gjermani, që edhe kjo është i vitit 1743, është botim i Zagrebit, mësë, Po, për shembull, e ka 47, më falin që. Kjo. Kemi disa dërshkrime të vjetra. Letër e gjerë Qirjazit dërguar Nikola Naqës, vitit 1892. Ande kemi Nikola Naqës dërguar Këto janë, edhe këto, sigurisht janë të rëndësishme, se janë veprimtaria e veprimtarëve të cilët kanë ndikuar në informacionet, në informimin e gjendjes shqiptarëve në botë, dërguar njerëzve të rëndësishëm të asaj kohe. Disa për e tyre, edhe këto kanë qenë gjendje jo të mirë, janë restauruar, edhe këto, shumica për e tyre, dhe tani ruhën këto kutijat. Po, është e vitit 1892. Edhe ruhën edhe këto. Posti, pjese koleksioneve të veçanta janë edhe veprat e rilindasëve, duke filluar nga Deroada na im frashëri Sami Frashëri, dushkrimet e faji konicës dërguar Nikola Naqës. Të gjitha botimet që botohen në Kosovë dhe dorëzohen në bibliotekë, një kopje nga to ruhen në fondin arkivor. Një kopje prej tyre vjen në fondin e tonë, në departamentin e koleksioneve të veçanta, pra në fondin muzeal apo arkivor, si që quajmë ne, dhe ndahet, përpunohet dhe sistemohet në këto hapësira. Këto
këto materiale nuk janë të qasme për përdorusi, do me thonë ne nuk i japin me përdorim, ka se janë në fondin edhe përgjithshëm, por këto ruhëm për gjeneratat e ardhshme. Duke filluar nga vitet, janë të sistemura nga vitet e më hershme, prej fillimit të botimeve edhe deri më sot. Do me thonë, janë të vendosura këtu, të përpunura, sistemura, të gashmi, mirë po nuk i japim në përdorim, por ruhëm për gjeneratat e ardhshme. Në këto rafte janë të vendosura librat nga periodiku i rrallë dhe i vjetër. Prej periodiku të rrallë dhe më të vjetër është Flamuri i Arbrit i vitit 1883, mande janë Ylli i Shkiptarisë, Dielli i Bostonit, kemi edhe revista, janë rreth 300 tituj me rreth 6000 njësi të periodiku të vjetër edhe të rrallë. Gjithashtu edhe kemi edhe revista vjetra, Hylli i Dritës, Shenzat e tjera. CD-m fotografi dhe dokumentare të ndryshme janë pjesë e kësaj arkive. Këto CD janë shumica prej tyre me fotografi dhe dokumentare të ndryshme. Çka konkretisht çfarë dokumentare? Fotografi për shembull gjatë periudhave të ndryshme, por marrim një për shembull që këto gjatë bombardimeve të NATO-s për shembull. Video. Mande që, fotografi nga fotogabashit, celulat e para të OQK-s, drenisa gjatë shekujve. Nësën gjatë luftës fundit. Po, po edhe kjo një koleksioni fotografive nga këma. Fotografi të ndryshme, të dokumentare, do më thonë, të rëndësishme. Si mund të shfrytëzojnë kërkuesit, në dokumente apo liber? Kërkuesit të na, njerëzit, hulumtues të cilët e përdorin librat e rallë, e porosisin librin e rallë, vin bibliotekari, stafi bibliotekar vjen, e merr librin, e sjell te hulumtue përdoruesi, mirë po ai është i detyruar në zyrën, në hapësirën ku është i vendosur edhe stafi bibliotekar. Do me thamë prani stafit bibliotekar, po në prezencë, e përcjell, jo, nuk dalin jashtë objektit edhe nuk i japim, nuk shfrytëzohet në hapsirën tjetër ku te koleksionet e përgjithshme, po është i vendosur në hapsirën ku janë të vendosura edhe stafi që merret me përpunimin e këtyre. Do me thamë i veçantë, si mbas, sa a i dëshiron, sa a i dëshiron, ta në ditën, dhe resa ne dresa punojmë. A mundet me fotografu ose me gjiru? Po tash, biblioteka i ka edhe ato politikat e përdorimit. Sa, do më thonë, ne prafërsisht e kemi, nuk e kemi fikse, po rrëth 3% të materialit, të librit për shembull, rrëth 3% e ati volumit librit mund edhe të fotografuat. Këto materialet e koleksioneve të veçanta janë shumë të ndjeshme. Si që po eshin edhe vetë, këto me qënë se janë trala, vjetra, janë vjetra fillimisht, janë edhe disa prej tyre janë të dëmtuara. Ne e onet tash edhe maherët e kemi laboratorin e restaurimit dhe konservimit, mirë po ajo nuk do me thonë se restaurohet njëherë edhe do të qëndroj për gjithmonë e pa prekun e pa dëmtuama. Shtu që ne biblioteka ka fillu me skenimin, e ka bu skenimin e disa librave të rallë, vjetër, me qëllim që edhe qasja tjetë ma e letë materialet e digitalizora, mirë po edhe për ruajtjen që më zdëmtohen qdo herë gjatë përdorimin, se qdo përdorim sjell dobësimin e tyre. Departamenti i koleksioneve të veçanta, aktivitetin e vetë ka filluar në vitin 1984. Si faktori fondëve të veçanta, pastaj ka marrë emrin Departamenti i Koleksioneve të Veçanta.